Në përgjithësi, ky veti qeverisjes kryeministrit Kurti mund të përshkruhet në shumë drejtime. Por gjitha drejtimet e ka një emrus të përbashkët dhe ky emrus është paaftësia. Që nga idetë me të cilat e ka shtruar planin e qeverisë, tek prioritetet që i ka vendosur në këtë plan të qeverisë, për të vazhduar tek performanca e dikastereve të kësaj qeverie dhe si kryefjalë rezultatet e munguara në çdo fushë. Nuk lënë tjetër mbi emër për këtë ekzekutiv, vetëse si një qeveri e paaftë dhe tërësisht jo kompetente. Dhe ajo çfarë karakterizon paaftësinë e kësaj qeverie, nuk është thjesht performanca e dobët në realizimin e objektivave të saj. Karakteristika themelore e kësaj qeverie të paaftë është kostoja që ajo ka prodhuar për qytetarët e Republikës Kosovës.